Mirëmbrëma, nderuar teleshikues, mirëseerdh në programin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili dhe ky është emisioni i fundit live i Studios Hapur. Mbyllim sot sezonin mediatik, një sezon mediatik që në fakt pati një vëmendje të veçantë për personalitetet e kulturës, po të kujtoheni intervistat tona të rëndësishme i kemi nisur me Ismail Kedaren dhe do t'i përfundojmë sot me një shkrimtar, Tom Jamë Bashkim Sheun. Mirëmbrëma. Mirëseerdhët. Faleminderit që pranuat ftesën e Studios Hapur. Faleminderit që më ftuat. Dhe gjithë të zhvillojmë edhe emisionin e fundit të këtij sezoni mediatik. Në fakt një sezon mediatik shumë i rëndësishëm për Studion e Hapur. Dua ta filloj me disa komplimenta nga ana ime. Do doja të përgëzoja përshtymet të rëndësishme që keni marrë kohët e fundit, veçanërisht ato të Prix Méditerranée Étranger, e çmimi me zdeut, që konsiderohet edhe si Nobel i me zdeut, e kanë marrë ato shumë shkrimtar të rëndësishëm më përpara, Kadare, Eco, Pamuk, etjerë, etjerë. Çfarë është këtë vlerësim për ju? Po, ka qenë një vlerësim i rëndësishëm, zakonisht krijon një ndjenjë përgjegjësie. Do më thënë, në të ardhmen, a do shkruaj një gjë po kaq të mirë, ose që të vlerësohet, më thënë, në mënyrë të tillë. Do më thënë, a do ta kapërcej këtë që kam bërë deri tani. Por në fakt, për fat në këtë rast është që romani që kam shkruar mbas këtij që u vlerësua, për mendimin tim është më i mirë se ky. Kështu që megjithatë është një kënaqësi që të marrësh një vlerësim i shumë të tillë. Balkani ka 2016. 15. 15. I paraprin çmimit të pa, mesdheut. Ka një ndryshim midis tyre vlerësimeve? Si keni përjetuar, por dhe çfarë i konsideronin për karrierën tuaj si shkrimtar? Tashi, çmimi Ballkanika është për Ballkanin. Është i vetmi çmim ndërkombëtar për Ballkanin. Ndërsa ai është për mesdheun, duke përjashtuar francezët, se ky është për të huajt, por jo francezët të mesdheun. Të dy janë çmime të rëndësishme. Ndoshta ky i dytë është më i rëndësishëm. Por që si shtash është kënaqësi edhe për njërin edhe për tjetrin. Do të flasim pak për veprën tuaj. Ju jeni shprehur se dhe jam duke u cituar në këtë moment. Po. Në katër romanet e fundit, kujtesa ka një vend të rëndësishëm, jo në aspektin e riprodhimit të ngjarjeve, thonë ju, apo të kohëve të jetuara, si sa të përfitimit të një bote ku ndiheni mirë. Mund më është tjeloni pak këtë ide? Të një bote ku ndihem mirë, në kuptimin që si autor, gjatë procesit të krijimit, ndihem mirë në ndërtimin e ngjarjeve, në paraqitjen e personazheve, në lëvizjet, në marrëdhëniet e tyre. Do të thënë, më duket mjaft e afërt kjo botë. Qoftë edhe kur nuk e kam jetuar vetë drejt për drejt, ose kur kam qenë i vogël, ose edhe përpara se të lindja. Po thoni që riprodhimi i ngjarjeve nuk është qëllimi në vetvete. Jo, nuk është, sepse ky nuk është qëllimi, nuk është qëllimi i letërsisë të riprodhojë ngjarje. Letërsia nuk nuk është në shërbim të historisë. Por thonë që kujtesa ka një vend të rëndësishëm. Kujtesa ka vend të rëndësishëm në funksion të letërsisë, jo letërsia në funksion të historisë apo të kujtesës, është e kundërta, për mua si shkrimtar. Pavarësisht se, do më thënë, duke shkruar për atë periudhë, mund të shfrytëzohen ose të paraqiten në ngjarje që ka ndodhur vërtet. Kujtesa, dhe kam fjalën për një kohë tjetër, ju bën të ndiheni jo mirë? Sepse juve thoni, se sa përftimi një bote ku ndihem mirë, ku ndihem mirë. Po, ndihem mirë si shkrimtar, do më thënë, është një botë që e jetoj, e përjetoj, jam aty edhe më duket e natyrshme, ajo që shkruaj. Keni botuar që në fillim të viteve 90, nuk keni reshtur së botuar, deri vitet e fundit, keni marrë dhe shme të rëndësishme për cilët folëm, por, qysh në romanet e para, edhe kam dhjerë titujt rëfim dhe një varet të zbrazë dhe vjesht e ankthit, duket se keni marrë përsi për një loj, edhe që e në pozicionimi, duhet të jemë delikate, po edhe korrekte në gjetjen e termave. Pozicionimi ndaj familjes, historisë familjes tuaj. Ishte kjo një shtys njërzore, për të cuar shpirtrat e tjerë e tjerë, apo thjesht një apsiletare ku ju ndiheni mirë? Të shi, për të pozicionuar ndaj familjes si shtatë ju, për të përdojnë shprejhen tuaj. Në fakt, është, mund të them, më saktë, pozicionim ndaj Timeti, ish kryeministrit Mehmet Sheu,
i cili ka qenë një nga njerëzit më të rëndësishëm të regjimit diktaturës. Dhe duke u pozicionuar ndaj diktaturës, naturisht që do pozicionohesha edhe ndaj tij, aq më tepër që është i matë. Por këtë e kam bërë, domethënë ose e kam marrë përsi për ta bëj, siç thoni ju, jo nëpërmjet letërsisë. Kam pasur mjetet të tjera ku mund të shprehesha më afër dhe në mënyrë më të drejtpërdrejtë, në kontakt më të drejtpërdrejtë me lexuesin. Në shkrime, në intervista, të gazetave apo të televizionit ose në radio shqiptare ose të huaja. Dhe nuk ka qenë e nevojshme ta bëjnë letërsi. Letërsia shkruhet për tjetër gjë. Dhe këto dy libra i kam bërë pikërisht sepse ndjenja që përmbanin, ashtu e mendoja në atë kohë, një lëndë të mirë letrare, një interesante për të bërë letërsi. Po ndërkaq mua, në që se më lejoni të bëjnë një pyetje, që pse fokusoheni pikërisht te një, kjo që përbën një pjesë e vogël të krimtarisë time. Dhe ta fillojmë aty dhe do të vazhdojmë. Jeni dakord? Dakord. Edhe për faktin se ju takoni një brezi që për fat mirë ose të keq ka jetuar në disa botë krejt të ndryshme, siç ishte ajo para viteve 90 dhe pos viteve 90, deri në vitin 81 në botën e veçuar të bllokut, nga i cili ju shpesh jeni arratisur dhe në mënyra të ndryshme them në thonjsa, më pas në botën e rrethuar nga muret e burgut, më pas komunizmi. Në cilën prej këtyre botëve jeni ndjerë në botën tuaj? Pra, bloku, burgu? Në botën time, mund të them, jam ndjerë në dy botët ekstreme përse i takon lirisë, ose përse i takon vuajtjes ose kënaqësisë. Në botën e burgut, që mund të konsiderojmë që është ferri, dhe në botën e tanishme, do më thënë një perëndim ku jetoj, së mund të themi që është paraj, s'ka shumë probleme, kam shumë kritika, ndaj të shoqërive, ndaj politikës të këtyre vëndeve, pavarësisht që mund të them që janë më të avancuarat në aspektin lirisë, por që në këto dy botë them, jam ndjerë më tepër që të kem qenë aty ku duhet. Pra ju thoni që jeni ndjerë më i lirë për të... Po, këtë e them si njeri, ndërsa si shkrimtar është tjetër gjë, si shkrimtar ndihem më mirë në një botë që fillon në vitet 20 shekullit kaluar, që nuk e kam jetuar, dhe që mund të them vazhdon deri në kohën e burgut. Po përfshirë dhe burgun, sigurisht. Pra, ju thoni që ndjeni më i lirë, jeni ndjerë më i lirë për të shkruar në burg, se sa në blok. Jo, sepse keni thënë të shkruarit në burg për bën momentin më të rëndësishëm të ktesës në krimtarin tuaj. Po, për bën momentin më të rëndësishëm. Kurse, a jam ndjerë më i lirë në burg apo në blok, tu shtrohet pyetja që çdo të thotë ndjeshi në çdo të liri. Mund të themi që liria, po ta marim si koncept politik, më thënë, si koncept i të drejtave që ka njeriu për të përcaktuar se kush e qeveris. Si kurse dhe të drejtave civile, dhe më thënë të drejtave njeriu në përgjithsi. Një është pastaj një koncept tjetër që është i kundërt ai i lirisë së brendshme. Dhe më thënë, jo i lirisë në raport me ligjin, me autoritetin, me shtetin, por në raport me veten tënde. Dhe do të thosha që në atë kohë nuk ekziston të asë një loj lirie tjetër përveç kësaj lirie të brëndshme që është në raport me vetën tënde. Në përgjithësi, kjo është ta shtrosh çështjen, do më thënë që liria është kjo pikërisht, që njeriu e ka, do më thënë, e ka brënda vetës, kjo shpesherë mund të jetë e rrezikshme. Ka filozof, ka mendimtar, si kurse Sartre për shembull, dhe shpesherë është gabuar politikisht. Dhe që ka një thënie që liria më e madhe që kemi pasur është në kohën e pushtimit gjerman, thot Sartre. Por në dhe ai e krahason të pasaj dhe me Francën e shliruar dhe të lirë demokratike. Por liria e brëndshme është rëndësishme një sistem totalitar ku është e vetmja liri që ekziston. Dhe mund të them që si liri të brëndshme kam pasur më tepër në burg se sa kur kam qenë në blok. Po, unë duhet të kuptoj si e ndikon krimtarinë e një shkrimtare pikërisht burgu, se pak në sipas përshkrimeve të burgjeve të diktaturës, aty gjithçka ka qenë kufizuar, e limituar, ngjyrat, forma, ushqimi, komunikimi, gjithçka ka patur një atmosferë tjetër. Dhe në mungesë elementëve kryesorë që përbëjnë jetën një njeriu, sa e lehtë apo sa e vështirë apo sa e pamundur është të krijosh. Ky raport është mistershëm për mua. Po,
nuk është kryesorja komoditeti material për të shkruar. Edhe shpirtëror, patjetër. Në radhë parë është në burg ishte që mendoja më kthjellët. Kosisht nga bisedat që bëja me bashkëvuajtësit e mi. Duke gjykuar nga i pozicion, duke gjykuar regjimin, sistemin. Kjo më bëndi që të kuptoja më mirë. Nga nga tjetër, duket si paradoksale, por censura në burg, ishte më e pakës se sa censura jashtë. Në qofë se jashtë do mendoje që të qoje librat për t'i botuar, që ishte një tundimi ti dhe unë i kam quar, të që kam shkruar. Në burg, kontroli ishte, do më të nëherë pasere nga bërë një kontrol. Dhe në këtë kontrol, ata kardianët që ishin më pak të sofistikuar se sa ata që ushtronin censurën jashtë burgut. Ishte më e thjeshtë, ata shihnin në qofë se kishte në një sharje të drejt për drejt ndaj regjimit. Po thoni që lidhja e shkrimtarëve ishte më e rrepë se sa gardianë të burgut. Kushdo që ushtronte atë censurën, më thënë redaksit apo instancat tjera. Dhe ndërsa në burg, për shumë nuk hynte aji në atë që përbën thelbin letërsisë. Më thënë, në atë shka përftohet me mjetet janë specifike të të shprejurit letërsisë. Të gjëra nuk e kuptonin. Dhe i mund shifte atje, të është që këto janë. Në qofë se këtu të thoshin mund të quanin dekadent, atje shifte aji të është që mëndë nuk a i, kur janë që e fëndra me sy hapur, dhe ka që nuk hynte në ato gjëra. Me gjithatë, po të donin, kishtë një rëzik, po të donin mund të dënonin, mund të përdonin për dënuar. Si kurse mund të përdonin shfratologje tjetër, po të donin, dënonin. Kanë tentuar me ju në kontrole? Kanë qënë të qëllimshme të gjenin materialet e tila? Bani më ndë njëjarje? Kontrol kanë bërë, por që nga shkrimet nuk ka pas probleme. Dhe kur kanë dashur të më ridënojnë, njëherë në burgun e Burrelit, por nuk më ridënuan, më ridënuan në basi dola, më nëzorën dhe pastaj më ridënuan, nuk përdorën shkrimet e mija. Sikur se edhe në hetusin kërë dënuar për herë të dytë, më gjithën shkrime në dhomë, ku isha internuar, në fshatë, dhe i morën për t'i parë. I morën për t'i parë, po në fundit nuk i përdorën. Nuk i përdorën, përdorën gjërat tjera, dhe mi këthën. Dhe unë më nëmova, se tanë ata që ato thatë do t'i djegim. Do t'i asgjësojmë se s'kanë vlerë. Ashtë nuk kanë vlerë për ju, kanë vlerë për mua, janë prona ime, keni marë me proces verbal, do me këtheni me proces verbal. Edhe më në fund, mi këthën. Ndoshta nga që ishte koha që po ndryshonin gjërat, ishte vitin 1990. A keni patur ndo një bashkë vuajtës në burg që ju ka frumzuar, apo ju ka ndimuar, që ju ka mbetur në mundje pozitivisht? Po, bashkë vuajtës që... Apo i kura juar edhe në procesin kryus? Për të frumzuar, mund të themë, është rasti i një bashkë vuajtësi të cilin unë nuk e kam njohur, dhe ati i kam kushtuar një liber, quhet Mustafa Barektari, një nga Tropoja, 29 vjeçar, kur ka vrarë veten. Ishte një djalë që lexonte shumë, ishte pa shkollë, mësoj gjuhën në burg, lexonte, edhe ishte, siç më kanë thënë, të tjerë që e kanë njohur nga afër, ka qenë shumë inteligjent. Edhe ai u vet vra në burgun e Burrelit, vari veten, moshë 29 vjeç. Dhe unë kam marrë elemente nga jeta e tij që kam bërë një roman të titulluar Angelus Novus. Dhe ja kam kushtuar këtij. Mustafa Barektari të kërisht. Dhe knaqësia me madhe ishte kur para disa vjetësh më shkruan motra e ti e vogën nga Birmingame që ki keni kushtuar vlajt tim një liber. Dhe unë i thash që nuk është jeta e ti, po ka marrë disa elementë. Kërkon të dinte që ti të tregoja për të, i thash, nuk e kam njohur drejt për drejt, po i dhash kontaktet të disat burgosurve të tjerë që kanë qenë me ta. Por që, dhe i adrëgova dhe librin, edhe ajo më falenderoj, edhe falenderimi sa kjo ishte gjëja më, ishte knajsia më e madhe që ka qenë nëjëherë për mua si shkrimtar. Pastaj që më kanë ndimuar, mjaft bashkëvuajtës, jo thjesht në aspektin e të shkruarit, po edhe, dhe më thënë drejt për drejt, por që gjdo loj ndime, gjdo loj solidariteti, gjdo loj përkraje, gjdo loj bisede, miqësisht që janë halët me tjetrin, të gjitha këto janë një ndim.
psikologjike, pra edhe për të shkruar të rëthorazi. Si silëshin bashkëvojtësit me ju? Kishtë bënde fakti që ju ishë ideali i shkullin ministrit? Kishtë një diferencë në raportet? Këtë nuk kam pas probleme për këtë arsye me të burgosët të tjerë. Komanda është përpjekur disa herë të apërdorë këtë gjë, duke i thënë njërit ose tjetërit që si rriti me të birin e filanit. Si kurse mua më thoshin që pse rri me, pse je bërmik me bi dhe balistëve të zogistëve, por që nuk ka pasur efekt. Nuk funksionoj. Jo. Ju keni përvojt gjatë edhe në përkëthime, tua të pyes tani për gjuhën Shqipe. Po. Si tjesh mendimi juaj për gjuhën Shqipe, si shkrimtar dhe si përkëthys? Qofë si shkrimtar, qofë si përkëthys, një jem shumë mirë duke përdorë Shqipe. Mendoj që është një gjuhë me cilën mund të bësh mrekullira, nuk them se unë bëj mrekullira, po them që varet nga aftësia e autorit ose e përkthyesit. Nuk është pengesë, por kundrazisht, një gjuhë shumë e pasur. E shijoni përkthimin po aq sa krimin? Jo. E shijoj më pak, po dhe e vuaj më pak. Çfarë mendoni për përkthimin në Shqip? A ka nivele, ka fjalën për veprat e tjera? Përkthimi i letërsisë huaj në Shqip. Këtu në Shqipëri ka pasur, ka një traditë, një traditë shumë të mirë përkthyesish, që nisë që shme Fanolin, dhe pastaj vazhdojnë me Mitrushkutelin, pastaj më vonë ka përkthyes të tillë si Petrozhej, për shembull. Edhe më të rinj, në kohë më të vonshme, janë disa, si kurse, për shembull, Piro Misha ose Aurel Plasari. Mund të ketë dhe sot për këtë të rinj, po që nuk i njoh mirë. Të them të drejtë, vetëm shumica e librave që përkthehen, un kam shumë kujdes që të marr sepse shpesh ndodh që ke libra të shkëlqyer dhe përkthimi nuk është i mirë. Dhe shumë libra, sidomos në vitet e para, kanë shkuar dëm dhe tani nuk ripërkthehen. Sepse botuesi thotë që e ka lexuesi dhe si ta bëj edhe një herë. Ka disa që e përsërisin, po jo gjithmonë. Unë duhet të ndalemi për të parë një material që ne të së duhes hapur e kemi përgatitur për ju, disa të shmime që keni dhe, ju kanë dhënë, disa vlerësime, ta ne kemi bashkë dhe rikëthemi të klasin për krijimtarin tuaj në blok, në purg, post-komunizëm, për të gjitha. Çmimi i Mesdheut, ose siç konsiderohet ndryshe Nobeli i Mesdheut, është çmimi që ka marrë së fundmi shkrimtari shqiptar Bashkim Shehu. Ky vlerësim vjen pas Ballkanikës, një tjetër çmim i rëndësishëm me të cilën shkrimtari u nderua pak kohë më parë. Bashkim Shehu ka marrë vlerësime mjaft pozitive nga personalitete të rëndësishme të letërsisë evropiane, por edhe më gjerë. Imagjinata letrare e Bashkim Shehu të rievokon fuqishëm letërsinë e madhe surreale ballkanike të kohës sonë, veçanërisht atë të Danilo Kishit, me prirjen për të pasqyruar të gjitha jetët individuale të dërmuara nga pesha një të kaluare që nuk do të zhduket asnjëherë. Kështu shkruan të shkrimtari italian Tommaso Di Francesco në vitin 1993. Një vlerësim të rëndësishëm e gjejmë edhe në rrjeshtat e Diccionario de Literatura Universal të Barcelonës. Vepra e tij ndonë se e mbështetur në metafora që i përngjajnë një realiteti magjik, përallor dhe imaginar, është e rënjosur thellë në dhimin e vendit të tij dhe në dramën e tij vetjake. Ndonjëherë kanë përcaktuar si surrealist Ballkanas dhe si përfaqësues të humorit të zi postmodern. Gjithsesi, për nga vërtetësia, veçantia dhe vizioni i gjërë estetik ka përcen çdo lloj emërtimi. Shkruhet për Bashkim Shehun në këtë vepër. Shkrimtari dhe gazetari i famshëm spanjoll Ignacio Vidal Folch e vlerëson kështu shkrimtarin Bashkim Shehu. Romanet e tij të shkruara në Barcelonën ku jeton, të gjitha të shkëlqyera, janë të mbrojtura me këto përvoja kafkiane, frymojnë atmosferën toksike që është karakteristike për totalitarizmin e burgjeve, një botë e çuditshme në kufijtë e marrëzisë të kulluar dhe shpalosen duke u mbështetur në përvetësimin e kulturës europiane moderne. Përmes dëshirës për të ndriçuar kuptimin e fshehtë të përvojës së tragjedisë dhe përmes një rrugdalje inteligjente. Kritiku francez Eric Nulot në edicionin e botimit në gjuhën franke të këtij romani shkruan ndër të tjera: Loja, shembja e qellit, të kujton ëndrat e këqija të një speleologu që rrotullohet të parreshtur në një shtrat 1000 lega nën tokë, larg diellit. Ju gëzojnë këto vlerësime? Po.
Sigurisht. Nga shumë lexues dhe kritik, ju konsiderohen një shkrimtar i surrealizmit. Vjet re gjithashtu që edhe shumica ngjarjeve në krimtarin tuaj zhvillohen në Shqipëri. Është Shqipëria në fakt një vend surrealist në kuptimin tuaj? Po, në këto dy vlerësime që dolën gjatë këtij klipi, ka një lloj nuancimi. Dikush thot realizëm magjik Ballkanas ose surrealizëm Ballkanas. Dhe duke shtuar edhe gjëra të tjera. Surrealizmi është një rrymë që fillon në vitet 20 shekullit të kaluar dhe vazhdon nga me shumta dhe nga mesi viteve 30. Por që ka lënë gjurmë pastaj në krimtari, në letërsi dhe në art edhe në periudhën e mëpasme, domethënë dekadë më vonë dhe vjen gjerë në kohën tonë. Tash Shqipëria vend surrealist. Ç'do të thonë vend surrealist? Do të thotë gjërat mund të duken si çuditshme, si të pabesueshme në këtë kuptim, po. Po, pikërisht ndoshta kjo do ishte konotacioni i këtij konteksti. Po. Si të pavërtetë, si të thelluar. Në përgjithësi, sidomos edhe periudha totalitare, mund të them edhe periudha tanishme. Është fakt se në Shqipëri shumë prej çështeve kryesore që lindën pas ndryshimit të sistemit, pra pas viteve 90, pronat, hapja e dosjeve, reintegrimi i të përsekutuarve, vetëm pa u zgjidhur, vetëm pezull, u nisë nuk u mbaruan, vetëm pjesë e një kaosi të përgjithshëm. Pyetja ime është në kryeministrimin tuaj, a ka një shkaktar të këtij kaosi? Një shkaktar. Jo, një fenomen kaq kompleks dhe me kaq shumë probleme, edhe që do të shtoja që ka edhe probleme të tjera që kanë lindur më vonë për shkak të modelit aktual të kapitalizmit në Shqipëri, në kapitalizmi i egër, pa shtet social, dhe mund të themi që thuaj se pa shtet. Problemi i polarizimit, më thënë që ka njerëz super të pasur, ka dhe njerëz shumë të varfër. Më thënë, të gjitha këto probleme nuk mund të reduktohen kursesi një faktor. Dhe në përgjithësi do të thosha që fenomenet komplekse kursesi nuk reduktohen një faktor. Më thënë, kjo është një mënyrë, e them a priori, jo vetëm për këtë, po në përgjithësi e them që reduktimi i shpjegimit në një faktor të vetëm, është e them a priori që është gabuar. Pra po thoni që nuk ka një njeri, një parti, një shtetë, një organizëm që mban përgjithësi, janë gjithë bashkë. Po, nuk ka një të parë, ndër parët? Ka, mund të flitet për individ, në këtë labirin paradoksë për individ të caktuar, për forca politike të caktuara, për segmente të caktuara të shoqërisë ndoshta. Më thënë, është komplekse kjo, por nuk mund të reduktohet, nuk e di cili është i pari, cili është i fundit, kjo kërkon një studim, dhe një studim të gjerë, edhe të shumë mashëm dhe ndoshta ndërdisiplinor. Unë si kam hyrë kësaj. Unë them që ka një përgjegjësi edhe nga klasa politike, edhe nga shoqëria, por sigurisht nuk mund ta, një gjë që jam i sigur që nuk është, nuk mund të shpjegohet në mënyrë të tillë, për shembull, sikurse me këtë thashë themin ose legjendën që qarkullon për Katovicën, sikur pas ka pasur një mbledhje, domethënë një teori konspirative që ka pasur një komplot e drejtuar nga Mihail Gorbachovi dhe ai ka përcaktuar çdo gjë dhe prandaj gjërat janë keq në Shqipëri. Ky është trillim sipas jush. Ky është trillim, është trillim për shumë arsye, asnjë nga historianët serioz nuk flet për një mbledhje të tillë dhe nuk është bërë një mbledhje të tillë në Katovicë, jo vetëm kaq. Po Gorbachovi nuk mund ta afrojë atë kohë në Katovicë, po as në vend tjetër nuk është bërë një mbledhje të tillë, sepse nuk ka qenë qëllimi i Gorbachovit që të ruajë privilegjet e ish komunistëve në vende të tjera, dhe aq më pak Shqipëria, ku nuk ka qenë në sferën e tij, dhe veç asaj po të bësh, po të klikosh në Google. Bëj Katovicë dhe Gorbachov e gjen vetëm në Shqip, në asnjë vend tjetër. Edhe me këtë, do më thënë, është një teori konspirative, do më thënë, që ka të bëj me paranojën totalitare, me shpjegimin e gjërave të fsheta, do më thënë, që ku ka një komplot, gjitha është një gjë, një mentalitet i trashëguar nga jo kohë. Nëse nuk është Katovica, ka një komplot tjetër, po a ndryshoj pyetjen, a ka ndikim në Shqipërinë e sotme dhe plasë në politikë dhe edhe në sektor tjerë, e shkuara komuniste? E shkuara komuniste, sigurisht që ka peshën e saj, dhe sigurisht që ka ndikim. Po s'do të thotë që ka komplot. Plasa politika aktuale, nuk do të ka rënjë të shkuarën komuniste. Nuk do të thotë që ka një plan të paracaktuar që gjëra do të hecin kështu.
njeriu nuk funksionon kështu shoqëria dhe nuk ka njerëz që ta drejtojë dot në këtë mënyrë shoqërinë, që ti parashikoj gjëra dhe të ecin në këtë mënyrë. Më kanë ndodhur shumë fenomene, shumë përmbysje, që janë kanë qenë të pa kontrolluara. Njeriu nuk është në gjendje sado, edhe duke qenë i gjithë pushtetshëm nuk arrin të kontrollojë, ta kontrollojë rrjedhën e ngjarjeve në mënyrë të plotë. Bilas në mënyrë të konsiderueshme mund të themi, një njeri vetëm. Për një farë kohë të shkurtër po. Por çfarë është, çfarë janë të kjetë? Kam bi emra të ish byros për shembull, po, që sot janë në politikën aktive. Ka një domethënie kjo për ju? Po ka, sepse natyrisht një pjesë e tyre kanë kaluar në politikë, janë recikluar. Po ju thoni ka patur përmbysje, pa ka patur vërtet është pyetja. Është një sistem krejt tjetër, natyrisht që ka një vazhdë negative dhe nga sistemi i kaluar, të cilat ju shtohen dhe fenomene negative që kanë lindur më vonë. Por mund të më përmendni emra të byros që mund të them unë se a janë ata kryesorë që e bëjnë Shqipëri në politikë? Nuk të doja të kthehej në diçka personale, po disa prej tyre është edhe fakt i njohur që janë sot kanë qeveri, kanë politikë aktive pasardhës së tyre, sigurisht pa dashur të bëjmë të njëjtën gjë që ka bërë komunizmi, fajin kolektiv, po a janë këta njerëzit, nëse janë këta njerëzit kryesorë që detyrojnë që drejtojnë politikën sot, atëherë do të thosha po. Atëherë do të thosha po, keni të drejtë, është që vazhdon, është e njëjta gjë që vazhdon. Janë të njëjtët njerëz. Ka ish zyrtar PPSH-s, që janë sot, ka ish zyrtar PPSH-s, dhe prapë nuk do dua të dal vetë në emra që janë në drejtimin e vendit. A janë vetëm këta? Janë vetëm këta, po. Këta janë. Dhe a janë këta më e keqe? Ma thoni ju. A ndikon e shkuara komuniste? Është sigurisht gjithmonë pyetja ime e këtyre elementëve që folën? Në radhë të parë ndikon, sigurisht. Ndikon në radhë të parë në mentalitet. Mentalitet në kulturën politike të njerëzve. Politikan ose jo. Në të parit bardhëzi të gjërave, në mungesën e tolerancës, në mungesën e prirjes për të bërë kompromis, për të bërë dialog. Në të gjitha këto ndikon. Ndoshta edhe sigurisht edhe në aspekte të tjera. Një prej viktimave të këtij pështjellimi, e quajm kështu këtë labirintin e problemeve të pazgjitura siç e quajta pak më parë, këto vite është edhe historia e Shqipërisë gjatë dekadave të fundit. Shpesh në faqe të ndryshme të historisë janë shkruar në interes politikanëve, janë deformuar ngjarje të ndryshme, janë përzgjedhur të tregojnë disa ngjarje dhe jo disa të tjera. A e konsideroni të rëndësishme rikthimin apo rishkrimin më saktë të historisë së Shqipërisë? A duhet rishkruar historia? Ky është debati i vjetër tashmë në Shqipëri 20 vjeçarën e fundit. Po, duhet të rishkruar. Cili është versioni që ekziston tani? Është versioni që ka qenë në atë kohë? Do të thënë, a është bërë gjatë këtyre 20 e sa vjetëve, gati 30 vjetëve një version tjetër historisë? Është pothuajse e njëjti, me disa operacione shumë të tjera. Pjesë të ndryshme, apo atëherë duhet rishkruar sigurisht. Duhet rishkruar. Presi i ri ka një lloj mospërfillje ndaj kohës komunizmit nga të kaluarës. Sa e rrezikshme ju duket kjo, duke patur parasysh që në Shqipëri historikisht na ka munguar një lloj proteste qytetare, koezioni qytetar, protest. Dhe shpesh politik e tregon historia e Shqipërisë ngjitur njerëz mediokër apo dhe të rrezikshëm për fatet e kombit. Po njerëz të rrezikshëm dhe mediokër ngjiten në politikë në të gjitha vendet e botës. Sot për shembull në shtetin mos shkojmë më le të themi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është lidh vendi lider i demokracisë, vendi lider i perëndimit. Njëri shumë i rrezikshëm është kryetari i vendit. Në lidhje me ju thatë që rinia nuk ka interes për të kaluarën. Ka një lloj indiferencë, mos njohje. Kështu kam menduar dhe unë, por pastaj kur e kam menduar prapë më vonë, më duket se kam gabuar. Nuk jam i sigurt që s'ka interes. Le të marrim të rinj, domethënë që janë bi ose nipër të njerëzve që kanë qenë persekutuar, duke qenë pjesë e historisë familjare të tyre. Dhe nuk janë pak, sepse nuk janë vetëm të burgosurit, që kanë qenë rreth 20.000 gjatë komunizmit, ose 10.000 që kanë qenë të internuar, por persekutime ka pas dhe format tjera, më pak të egra, por për shembull që të mos vazhdojnë studimet, ose që të mos shkojnë në punën që të takonte, për shkak të biografisë, ose për një arsye tjetër,
dhe si pas një sondajji, është që rreth një treta familjeve shqiptare, to që i kanë qenë të prekura nga komunizmi, dhe më thëmë politikisht. Edhe në qofë se si janë një treta, prap është numëri nuk është i pakët, i familjeve dhe i fiseve që janë prekur. Dhe mendoj që këta vetvetiu do të kenë interes për atë kohë. Gjithashtu, nuk është e thënë që vetëm këta të këtë jenë të interesuar, mund të këtë dhe më shumë. Nga nga tjetër, në dy takimet e fundit që kam pasur me lexuesit, këtu në Shqipëri, kanë ardhur të rinj, kanë ardhur student, shumë student, kanë ardhur në një rast ishte që erdhën të gjithë blenë, e blenë librin tim, që ishë nga tjetër student, s'kanë shumë pare, po të gjithë e blenë, e kështë nësjelë mësusit, po ata blenë librin, që si detyroj njeri, dhe erdhën dhe morën firmën atje, edhe shkëmbenim dhe shumë edhe fjalë me ta, kurse në një rast tjetër ishte që kështë ardhë një klasë që e kështë nësjelë, nuk është puna që i ka sjelë mësusit, po kjo pjesë, biseda me studentët, që u bë, mbas takimit me lexuese me gazetarën përgjithësi, kjo ishte pjesa më e bukur për mua e prezantimit librit, sepse bënin pyetje shumë inteligjente dhe që bënin pyetjet e duhura për të kaluarën. Në fakt ju së fundmi keni qenë në Tiranë në një lektorium, një si i ftuar, një cikël leksionesh e dhatë për 5 javë mos gabojnë në Universitetin Evropian Tiranës. Po flisni për këto takime me student? Jo. Ato kanë qenë takime për prezentimin e librave të mi. Ose ku është folur për krijimtarin time. Kjo është tjetër gjë, më të bashkëpunimi. Po eksperienca e leksioneve në UET, si ka qenë? Eksperienca e leksioneve në UET ka qenë mjaft intensive, sepse duhet i përgatisja sa më mirë. Ishte hera e parë, më thënë që jepja leksion para studentëve shqiptarë. I kisha gjysën përgatitura, sepse i kisha dhe në Barcelonë, një universitet të hapur. Por gjithashtu kishte mendoj që ka qenë një eksperiencë e suksesshme sepse ngjalli interes, bile moftuan edhe nga erdhën përveç studentëve erdhën edhe të tjerë nga jashtë, domethënë pedagog, shkrimtar, artist, dhe moftuan edhe në Universitetin e Tiranës, në departamentin e filozofisë, që të jepja një nga këto leksione, leksionin hyrjen e përgjithshme. Gjithashtu, pak më vonë, në Tetov, që ishte një festival ndërkombëtar filmi, një festival ku kishte filma nga 73 vëndet të botës, dhe ishte nivel shumë i mirë, dhe më ftuan të isha në jurinë e festivalit, dhe njëkohësisht të jepja një nga këto leksione, dhe dhash edhe atje dhe prapë në gjallë interes, që do të thotë se pati një farë jahone dhe pati një farë interesi për këtë nismë të Universitetit Evropian Tiranës. Jam kurioz të di si e pritën studentët vetë këto leksione, ndryshimi midis perceptimit të tyre dhe studentët Barcelonës, për shembull. Po, në Barcelonë njëherë nuk ishin studentë. Ishte universiteti hapur dhe kishte njerëz të gjitha moshave. Ishin njerëz që lexuan shumë të mirë, që kishin lexuar të gjitha ato libra që unë, gjitha ato vepra letrare të cilat i komentova atje, vetëm se në këtë rast kishte një qasje transversale, do më të në raporti letërsis me filozofin, dhe kjo ishte ere për ta, dhe që nuk e njënin. Gjitha të ishin lezuës shumë të vëmëndshëm dhe bënë komente shumë të mira. Dekor, në dalemi për një hapësirë publicitare dhe rikëthejmë pjesën dytë dhe është dhe në plasim, në pjesën tonë. Rikthehemi me shkrimtarin Bashkim Shehu në emisionin e fundit të studios hapur për këtë sezon mediatik. A keni menduar ndonjëherë për fshiheni në politikë? Jo. A ju ka bërë dikush një ftesë? Jo. Asnjë parti politike? Asnjë. Ju ka bërë çudi kjo? Jo, pse të bëj çudi? E keni pritur? Pse kam menduar. Nuk kam menduar që duhet më ftojnë ose të kem pritur që të më ftojnë. Çfarë mendoni për politikanët shqiptarë sot? Për politikanët shqiptarë, mendoj atë që mendoj për politikanët në përgjithësi në botë, që nuk do në futur në të njëjtin kallëp, dhe ka të ndryshëm. Ka më të mirë, ka më pak të mirë, por që nuk do të është rëndësishme mos futet gjithë, më të në politikanët në tërsi, klasa politike në tërsi, mund të jemi shumë kritik, po të theme që zbën që është e keqe, pastaj kjo hap rrugën për populizm dhe për prije shumë të rrezikshme në politikë, siç ka ndodhur në disa vëndet botës, si shpo ndodhën disa demokracit të përparuara. Por, do thosha që ka, në thënë ka që janë shumë të këshin, ka që janë më pak të këshin, ka të ndryshëm, në thënë ka shkallëzim, nuk mund të jepet një gjykim
në përgjithësi, sepse nuk mund të thuhet që janë të gjithë korruptuar. Mund të themi që ka shumë korrupsion, por edhe nëse ka shumë korrupsion, sot thotë janë të gjithë korruptuar ose sa janë të korruptuar, këtë nuk e dim, por domethënë kjo është nganjëherë është rreziku i që ti hapi rrugën ose të krijoj kushtet për të krijuar premisat për populizëm. Te procesat të veçoja dikë do të thosha një gjë të përgjithshme që këtu fakti që ekziston një mendim negativ për politikanët sot në Shqipëri. Dhe nganjëherë bëhet krahasimi me politikanët e diktaturës dhe krahasimi është në dizavantazh të politikanëve të sotëm. Kjo më kujton një thënie të Aristotelit që njerëzit nuk e duan tiranin, por tiranin e duan. Nga ana tjetër, njerëzit duan demokracinë, por pushtetarët e demokracisë nuk i duan. Në qoftë se fillon që duan shumë pushtetarët e demokracisë, atëherë kjo mund të jetë një shenjë që mund të kalojnë në diktaturë, thotë Aristoteli. A është populizmi i sot një kërcënim, meqense e përmendët pak më parë? Por në Shqipëri? Në Shqipëri. Nuk e di, nuk e vëre, nuk ka ndonjë lëvizje të tillë që të jetë rrezik populizmi. Mund të ketë populizëm po në veprimet një politikani apo të një tjetri. Po, kjo po. Po forcë populiste që të vinë pushtet, nuk mendoj se ka. A janë populist politikanët shqiptar? E kam fjalën për politikanët kryesorë, ata që na drejtojnë, kryetari i opozitës, kryetari i qeverisë. Nuk e kam ndjekur politikën shqiptare, po me aq sa di kam përshtypjen se po. Me aq pak sa di kam përshtypjen se her pas here kanë gjeste populiste, kanë tundime populiste. A janë ato të rrezikshme? Të rrezikshme varet se deri në çfarë shkallë, nuk e di. Nuk e di, nuk është se sot rrezikojnë që të shkatrojnë institucionet. Institucionet shkatrojnë nga tjetër gjë, ose janë të dobta për tjera arsye, mendoj unë. Pjesërisht edhe për shkak të komunizmit. Që mendoni për shembull? Ende, mas 30 vjetësh. Po jo, a kthej ndryshe. Që mendoni sot për shembull për rilindjen, sloganin që përdori kryeministri? Po, unë edhe kur më thonë kur erdhin pushtet, kur fitoj zgjedhjet për të parë Edi Rama, nuk mendova që do ketë rilindje. Mendova që do ketë një kapitull të ri, do jetë më mirë, por nuk mendova që do ketë rilindje. Sot, ndërkohë që është në mandatin e dytë? Si shtash, nuk e kam ndjekur dhe kam vështirë të gjykoj. Në pamjet jashme, një perceptim kur vini erë pasere në Shqipëri. Kur vi, sidomos Tirana, më duket më mirë, gjithmonë më mirë, si kur po regulojnë gjëra, dhe vendis kur ka dinamizm, ka lëvizje. Por nga tjetër, kur bisedoj me njerëzit, është tjetër gjë. Është tjetër gjë. 28 vite tranzicion. Ju duket e gjatë? Kjo përpjekje shqiptarëve për të mbritur në perëndim, ju duket normale? Tranzicion, tashi, në qovë se 28 vjetë janë tranzicion, atërë mund të themi që vetë kjo është një fazë, duke është tranzicion, është një fazë në vetë vete. Si kurse, se pas të logike, do më të në qovë se do të quenim të tranzicion, mund të quenim dhe 28 vjetë dhe komunizmi, do të sa ishin 26, mund të quenim dhe ato tranzicion. Për diku. Qëfar i quani ju? Në një këndështrim dhe mund të jetë, sepse komunizmi është një nga strategjit e modernitetit, një nga strategjit e modernizimit të një vëndi, pavarësisht se është një modernitet i gjymtuar, një modernitet me një këmpë. Më thënë, që ose epoka moderne karakterizohet nga revolucion industrial një dhe tjetra nga vlerat e iluminizmit, këtu ishte, do më thënë, të drejtat e njeriut, këtu ishte me një këmpë, do më thënë, industrializimi dhe urbanizimi dhe rëdiku. Edhe i në vetë vetë e mjaftë i gjyët. Por që dhe kjo mund të quhet tranzicion komunizmi, si pas këta logike. Kjo nuk është, do shtë asë tranzicion, është një sistem i caktuar. Që nuk në letë shkojnë përëndim, shqiptarët duan dhe nuk munden? Në përëndim, do të thënë që ne të arrim nivelin e vëndëve të përëndimit. Po, duke që është rrugë gjatë. Në të thënë, unë në 91-shin kura komunizëm, mendoj që do të ndodhte shumë shpejt, po. Besonet vërtet? Besoja, plotësisht. Po thoni shumë shpejt? Si. Sa shpejt? Bërna pak vjetësh, më thënë. Po gjërat e para do dukeshin me njëherë. Mendoni se Shqipëria ka shanse apo mundësi reale për të ngjitur në skenën evropiane? Më thënë që të bëhet antare Bashkimit Evropian. Po,
Nuk e di, mendoj se ka. Mendoj se ka. Jo thjesht për hir të strategjive të BE-s, pretekteve të BE-s apo rëndësisë së saj gjeopolitike, kanë fjalën si standard. Po. Në radhë të parë BE-ja ka për strategjinë e BE-s. BE-ja perëndimin përgjithësi është interesuar që vendet e Ballkanit perëndimor të integrohen në Bashkimin Evropian, sepse ka rreziqe të tjera, jo rusët, jo Turqia, Erdogani, kështu që të jenë vende që t'i përkasin perëndimit. Dhe në këtë gjë, domethënë në këtë aspekt, edhe do ta nxisin, edhe do ta ndihmojnë Shqipërinë. Sa mund të arrijë këto standarde? Mendoj se rruga është e gjatë, nuk e di se kur. Domethënë, por që shpresoj që po, nga ana tjetër, problemi është që gjatë kësaj ndërkohe, thuhet për 2025-ën, po gjatë kësaj ndërkohe deri në 2025-ën, si do jetë Bashkimi Evropian? Si do jetë Bashkimi Evropian? Në disa vende të Bashkimit Evropian kanë ardhur në fuqi në qeveri forca që unë do t'i quaja fashiste, i quajnë ksenofobe, radikal të djathtë e tjera e tjera. Unë do t'i quaja me emrin fashiste, sikurse Thomas Mann dhe Camus pas luftës së parë botërore, thonë fashizmi mund të luftë, por nuk është zhdukur dhe mund të shfaqet edhe në forma të tjera. Dhe ato mund të themi që janë Shqipëria politikisht është më mirë se sa ato, se sa disa nga këto vende që janë atje. Gjithashtu Bashkimi Evropian po shkel disa parime të vetës që janë themelore. Për shembull, Konventën e Gjenevës për refugjatët po e shkel dhe i kthen duke harxhuar miliona, duke i paguar qeverisë turke, një vend antiliberal, antidemokratik, po kështu dhe monarkisë Marokut, po kështu paguan dhe mafia libiane për t'i mbajtur, për të frenuar atje. Ose dënon njerëz që duan të shpëtojnë ata që janë në det. Ligji i detit është që në fillimet e njerëzimit, që po të jetë njëri duhet mbytur, që dukon mbytur dhe ta vesh, duhet veshë ta shtosh. Do thotë, shikoj se çfarë po ndodh në Bashkimin Evropian. Nga ana tjetër, vitin që vjen janë zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Mos ndoshta këto forca populiste që janë, do të them, dhe ksenofobe, fashiste ose fashistoide mund t'i quajmë, mund të arrijnë që të kenë shumicën në disa vende të Europës. Vende të mëdha ose të mesme, tashmë janë në pushtet. Dhe janë duke organizuar dhe në plan pan-europian. Ish kryetari Trumpit, Steve Bannon, ka ardhur dhe ka krijuar fondacion këtu, për ta mbështetur financiarisht dhe në edhe në aspektet tjera, dhe më thënë këtë, e quen lëvizja këtë fondacionet, dhe ka ardhur në Europë për t'i mbështetur këto forca, për të pikërisht për të shkatruar Bashkimin Evropian. Kështu që ku do jemi? Pra e po thoni është, nëse nuk jemi ne, është Bashkimi Evropian, Europa i kërcënuar nga populizmi. Është shumë e kërcënuar, është shumë e kërcënuar. Më thonë, në disa vënde ka ardhë pushtet, në disa vënde ka qenë shumë afer. E shikoni të rezikuar Europa nga këto projekte? Shumë të rezikuar. Shumë të rezikuar, duke shofë edhe mund. Sigurisht. Më thonë, unë kam lexuar analizat tjerve që më kanë bindur se është rezikuar. Ju vini nga një përvojë gjatë në Barcelonë, shpesh cilësohe si kryeqyteti i artit botëror. Si shihet Shqipëria aty larg? Ky vend i nganjëherë mistershëm, nganjëherë. Po, i mistershëm mund thuhet, nuk kanë shumë njohuri, thonë që ka qenë vend shumë i mbyllur. Do të thonë nuk din shumë për Shqipërinë. Çfarë thuhet atje për një shkrimtar shqiptar? Si shihet një shkrimtar shqiptar? Tashi, unë mund nuk di nëse në përgjithësi kanë njerëzit një ide të tyre në tërsi për shkrimtarët shqiptarë në tërsi, por mund të them këtë, që mund të them se si perceptohet në ato vënde ku janë librat, ose ku flitet për librat. Në vënde ku janë librat, për shumë, në për librarit kryesore dhe më të mirat, në qofë se ka raftet të tëra, për shumë, letërsi anglisht, letërsi frëngjisht, letërsi gjermanisht, letërsi rusisht ose slave, pastaj ka letërsia shqipe hynë në një raft ku thotë letërsi të ndryshme dhe ka disa libra të autorëve që janë botuar atje. Po nga ana tjetër mund të them këtë, që çdo, le të domethënë, të gjithë autorët shqiptarë që janë botuar atje, ose po thuaj të gjithë, po domethënë me sa kam parë, kur del libri vihet në vende preferenciale në bibliotekë. Do të thonë në fillim fare kur del libri. Kur është gjë e re, është gjithmonë në vende preferenciale, librat autorëve shqiptarë që janë botuar në Spanjë. Nga ana tjetër dhe shtypi, sa ka shkruar për to, ka shkruar shumë mirë, në mënyrë pozitive, shtypi letrar. Këtë mund të them, domethënë. Po ju vetë, si e përshkruani Shqipërinë? Unë? Atje, po. Si e përmblidhni vendin tuaj atje?
si e përmbledh, po ja si shfolë. Si a tregoni. Si shfolë këtu, po duke dhe në qikë më shumë informacion, sepse janë njerës që s'kanë informacion. Nuk është e thënë që një shkriptar apo kryus të ketë plane, po zakonisht pyetja klishe është kjo. Çfarë plane keni për të ardhmen, për krimtarin tuaj, në këtë kuptim? Tash, jam duke shkruar një roman, por nuk mund të flas më tepër për këtë. Nëse e kam si parim që nëse nuk e kam përfunduar një vepër, nuk e them. Se çfarë jam duke shkruar. Se mundet ndodhi që mos dali mirë dhe atë të ta quaj do të ishte si premtimi i pambajtur. Unë di që është për një personazh shumë interesant. Ky është një libër tjetër pastaj që është do ta shkruaj sapo më të mbaruar këtë roman dhe pasoj që vitin tjetër do të nxjerr një biografi për Liri Belishovën, biografi letrare, do thosh, ha, të saj. Dhe këtë po e them sepse botuesi e ka thënë para meje, kështu që nuk ka rrezik që të ketë të jetë premtimi pa mbajtur nga ana ime ose nuk do të bëj një shkelje dhe një supersticion. Pra një biografi e Liri Belishovës. Një biografi e Liri Belishovës, që është botim i kësaj Universitet Europian të Tiranës, një seri botime që kanë ata për personalitetet historike të Shqipërisë. E zgjodhët ju, ju a propozuan të personazh? Më propozuan jo personazhin, por që të shkruaja për një personazh. Unë mendova dhe pas e vendosa që për Liri Belishovën. Se? Po, ka një jetë shumë tragjike, ku pasqyrohet ose përthyet fati tragjike dhe edhe i disa prezave në Shqipëri. Edhe vetë, dhe më thëmë kjo, komunizmi që ka qenë një ideal i rinis në ato vite, dhe më thëmë, të i rinis shkollore në atë periud kër ajo ishte ere, dhe që cili ishte rezultati i këti ideali, qëfar sistemi të përbindshëm prodhoj, dhe që a kjo, dhe më thëmë, kjo aspekti përbindshëm shfaqet në mënyrë shumë të ashpra dhe në jetën e kësaj, që ishte një nga, dhe më thëmë, nga nismëtaret e këti regjimi, ka pësuar disa herë, dhe më thënë, goditjet të tila, shumë të rënda, ajo, familje saj, dhe është një person që gjithashtu ka bërë katarsis, më të themi, është nga to që kanë qënë nga të pak të të njerës, kjo, mendoj, dhe Bedris Pahiu kanë qënë të vetmit nga kupola e regjimit, të cilët kanë pasur një mendim të qartë për regjimin e kaluar, për diktaturën, ku ata kanë qenë nga drejtuesit dhe njëkosishtë dhe ndaj vetës tyre. Dhe gjithashtu fakti që është dhe një grua, nga tërë këto viktima që ka pasur komunizmi, është, më thënë, sigurisht ka gra, më thënë, dhe të tjera, për më të përshonë, Musina Kokalaren, edhe të tjera. Por që kjo është e vetëmja drejtuese e rëndësishme grua që ka qenë në atë regjim, një regjim të egër. Dhe kjo ishte nga ta që e kam pësuar më keqë, një kosishtë. Dhe mënyra se si është sulmuar, me sa kam parë në për dokumenta, mënyra se si u sulmuar në 60-ën, më thënë nga të tjerët, më thënë nga kolegët të sajnë bërë politike që ishin burra, ishte ndoshta edhe pse ishte grua. Më thënë duke parë njëri unë e dobët. Si pas mëndësis patriarkale, më të themi. Rëndom, do të kjo në shëqërinë shqiptare, dhe shdo në koma. Edhe në bëndet tjera, po këtu ndoshta më shumë se së në përndim. Kini patur njoje personale me Belishovën? Po, e kam takuar për herë të parë në 91, pak muaj mbas i dola nga Burgu. Dhe atë, më thënë, ajo bisedë më kryoj me njëherë për shtypin që ishte shumë e këthjellët. Pas ta e kam takuar më vonë edhe vitin që shkoj, dhe më thënë, kur kisha menduar që të fillonja librin, pata një sër bisedash me ta. Ishte e kënaqur për biografinë? Pa jo më tha, po qëne, pëse të da bësh për mua, qa jam unë? Fakt, edhe ju qëfar i thatë? Po unë i thash që unë mendoj, thash, dhe të tjerë që duan që dalju këtë libër, mendojnë se është rëndësishë që të bëhet. Për të përshkuar komunizmin apo diktaturën, duket se po ka që interesant mund tjetë edhe një roman bazuar në historinë e Tepelinës, apo një grua në kampin e Tepelinës. Është kënjë subjekt i mund shumë për ju? Po, në vetë kur e thonë e këshu, sigurisht që mund tjetë interesant, por që duen edhe gjera tjera, duen gjera konkrete. Për shumë, debatin e fundit, rrët kampit e Tepelinës, debatet e fundit, historianëve, të mbjetuarve të këti kampi, a i keni ndjekur dhe
Çfarë mendimi keni për ta? I kam ndjekur shumë pak. Domethënë kam parë rastësisht e dy herë për dy prononcime të kundërta që janë për kampin e TPN-s nga përkatësisht nga Kastrio Dervishi dhe nga Plum Xhufi. Se kam dëgjuar që kanë të hyrë dhe Agron Tufa. Jam pyetur edhe unë prapë kur isha po jemi leksionet në Universitetin e Tiranës, u bë një që quhen ata forumi UET, takim me pedagogët, me student, dhe jam pyetur edhe atje, më thënë që çfarë mendoj. Mendimi im, me sa i kam njohur, më thënë këto kampe, ku njerëzit futeshin në vitet, do më thënë deri në 55 kanë ekzistuar këto, ku njerëzit shkonin atje me gjithë familjet, dhe nga sa kam dëgjuar dhe nga intervista njerëzit që kanë qenë atje, mendoj se kanë qenë më të rëndë, goxha më të rëndë se sa Burreli ku kam qenë unë atje. Që Burreli konsideroj buku më i rëndë në atë kohë. Vitet 80 dhe që ishte vërtet i rëndë. Kjo ka qenë edhe më keq. Dhe po përmend një fakt që atje mortaliteti infantil u bë aq i lartë sa dhe vetë ata domethënë që kishin krijuar kampet e i mbyllën në 55. Domethënë këtu arriti gjendja. A kishtë dëgjuar nga bëva juaj histori në lidhe me këtë kam? Jo, në asë i mënyrë. Nuk ka asë një lidhe kjo gjë. Juve që farë dini për të pelenën dhe si keni marrë vesh rreth të vërtetave të këti kampi, përveç atyre që në të reguat. Në këtë studio, për shumë, kanë qënë disa të mbjetuar të kampit të pelenës. Dhe duke që ka një tendencë për ta mohuar historin, ju vetë thatë, unë mendoj që Burreli ka qënë më mirë sa TPLN, ndërko... Jo, TPLN ka qënë më kejtë se Burreli, në do të shumë Burreli ka qënë më mirë. Exakt, exakt, d'akord. Po ka nga ta, ndoshtë dykë për tyre dhe për mëndet, që thonë që TPLN ka qënë ndër kampet më të mirat komunizmit, po, artikulimi ka qënë kjo. Do me thonë, duhet të di, është tendencioze kjo, është nga mos njohja në këndvështrimin tuaj, ka një tendencë për ta muhuar realitetin e TPLN-ës apo të kampeve të këtij lloji? Po tashi unë nuk e kam ndjekur shumë këtë gjë. Di që ekzistojnë prononcime të tilla, sigurisht që çdo prononcim ka një tendencë, ka një prirje, qoftë në një drejtim apo në një tjetër. Po është për të ardhur keq, mendoj unë, për këtë tendencë mohuese ndaj krimeve të komunizmit. Si mendoni se i shërben harresa në përgjithësi? Për të vërtetat të pelenës, apo të vërtetat tjera, të zbardhura, apo të pasbardhura? Kujt mendoj se i shërben harresa? Kanë kaluar shumë kohë, nuk e di, ata njerës që kanë qenë përgjegjës drejt për drejt, qoftë si përgjegjës politik, qoftë atje, dhe më thënë si, dhe më thënë gardianët, besoj që nuk janë më gjallë. Kështu që nuk besoj se duan që të fshehin krimet e tyre. Por kjo mendoj është pjesë e një, dhe më thënë, mohimi i krimeve të, dhe më thënë, ose i kushteve të rënda që ka pasur të pelena. Unë e shoh si pjesë të një fenomeni më të gjerë, më të përgjithshëm për të mohuar krimet e komunizmit, ose për të që s'ka qenë dhe aq keq. Një pyetje të fundit, cilët janë shkrimtarët shqiptar që lexon Bashkim Shehu? Shkrimtarët shqiptar që lexoj. Sigurisht më shumë kam lexuar Kaderen, Fatos Kongoli gjithashtu. Një tjetër më i ri dhe më pak i njohur Arben Dedja, është që më pëlqen që ka dalë vitet e fundit. Ka një sër shkrimtarës të tjerë, pastaj po që më thënë, këta janë, mund të themun, thash më të mirët edhe që i kam lexuar dhe që ka qenë, për shumë, Arben Dedja ishte një zbulim për mua, që krejtësisht e panjohur. Yldhjet Alishkën, gjithashtu. E pëlqeni letërsinë shqipe? E lexoni me kureshtje, me ëndje, apo është... Si e vlerësoni, duhet ti? Po ka autor të mirë, ka autor shumë të mirë. Dhe autorët e mirë sigurisht që i lexojmë me kënaqësi. Por letërsia përbëhet nga autor, çdo letërsi, nga autor të mirë, nga autor mesatar dhe nga autor të dobët. Të shoh, faleminderit për gjitha mendimet që dhatë sot për ne, për publikun e së të sapur.
Faleminderit juve. Faleminderit ishit me mua, faleminderit që na ndoqët, nderuar teleshikues. Dhe me qënë se është edhe emisioni fundit i këti sezoni mediatik, unë do t'ju kujtoj materialin e studios hapur që e kemi transmituar për gjatë javës kaluar, 11 muaj në 11 minuta për të rifreskuar një sezon të tërë mediatik dhe politik të kaluar për mes studios hapur. Bashkë natë e mirë. Shantazh dhe presioni joti nuk më trëmbas, s'më ka trëmbur kur. Askund nuk jam adoleshent jo sot. Në rregull, ashtu nuk i zgjidh dot mafi duke e rëmzi hoxhën. Nuk e bën dot. Nuk e bën dot Sali, ti duke e rëmzi hoxhën. Ti kam djel ku format e tua nga varri që i kam djel. Nga dheu dhe ti kam tosë në fityr. Preokupimi natyrisht nuk ishte për të dëgjuar çështje të ullive të historisë edhe çështje të brendshme të vogla, po preokupimi për të cilin erdha është një ide konsekuente e imja, do në thëmë, e hapja me shpejtësi e rrugës. E kuptoni se që ndodha për një kualifikimi të ringritjes me mirat vëra, këtit shtetës i shqiptarë që vjenë në përstudit shqiptare i duken qështje u lirish. Po i them vetëm i gjithë fundit, zotit Bezi, që shkojtë pysi që gronë shpi për këtë qështë në qanë. Kaqë. Po le më të marr. Sot na shim nomenklaturën e Veroçit. Jo, jo. Jeni fut edhe nëpër vila, nëpër bllokje. Jo, jo, unë jetoj në një apartament që kam jetu para se të futesha në politikë. Po flas për gjithësisht. Po nuk mund të flasësh për gjithësisht këtu. Flasësh se aty ke ministër. Se ti barazon. Po aty më i ke ministër. Ti barazon. Ti do të asgjësosh alternativën, po nuk asgjëson dot. Partia Demokratike është alternativë e këtij pushteti të inkriminuar. Fal. Partia Demokratike ka një vizion për ta nxjerrë. Nuk kam asnjë mledh kundër teje, ti e morë personale. Un ai burr atje. Personalisht sigurisht edhe burra dhe kërat. Po ti jo. Ti ke edukatë pak për moshë, gjim themush. Në televizorën të vjen pik turbi. Ne jo. Ne po kishte takat, dilte aty u bava vajtosh me popin. Fisën votime dhe të aprovoqe se sa i zoti e dhe sa të doni. Nuk mama me dalë votime me ty, se të ti votët i vjallë. E pe hapin e ledeku që shkoj, me vrapë. Jo, më refa. Me shkuptim, jo. Tregoj që është politikan që i përgjeshëm, që nuk i fush njërësit në... Jo, po nuk pushoj se i duke po në... Një gjë që s'ka ndodhër, nuk ke të drejtë të më ndërpresësh. Po sepse po thua një gjë pa vërtetë. Ne s'po bëjmë tash e theme këtu, flisni gjërat si që janë. Ka mund që mos më bësh prokurorin këtu, ka mund që të flasësh në mënyrë si që flitet. Po ju nuk keni historian atërë, ju s'keni ardhë që si historian. Këto ditë, bandat kanë bërë në 10 rralloj për pjekjesh që ajë regjistrim të mos dalë për agronit. Ata pas kanë negociuar me Partinë Demokratike që ju... Jo negociuar, kërcënime. Por tani, çfarë kanë bërë institucionet? Ata institucionet që tashë në fillim të emisioni duke se janë të gjithë bashkë në kauzat të tila. Bashkia, Këshilli i Qarkut, Hipoteka, si kanë vepruar me njëra tjetërën në këtë rast korruptiv? Lala. Në fakt, këj grafiku tregon fiks atë që është thënë prej kohësht pak të nga media, lidhjet e politikës me atë që quen peshit e mdhejnë të krimit, korupcionit e tjere tjere. Kur vjen puna për të grabitur pronat, e aqë më pak pronat në aqë më shumë pronat në brejtë, nuk ka më ngjyrë. Për mua është e turpshme, mos në ardhë më ambasadorë Amerikan tjetër si ky, të është do mendimin tim, të rrë shfarë. Po, nuk është problemi se është ky, po është problemi se jemi ne, që e japim këti pushtetit. Edhe këta, e përdorim bastaj dhe bëhen si guvernator pa përgjegjësi, kam qëtë. Êshtë rastim, Allah, që fiks në të moment, po flitet për ndryshim për fish, ta një pyte ime është kjo, Allah. A do ketë luft në të vënda, për jo? Tjetër gjë është propaganda,
që kërkon të na servir kryeministri Rama në raport me hapjen e negociatave dhe ti të gjesh e vërtet të hapjes negociatave. Do vishte provimi i vendeve anëtare. Babai i Fildes Hafizit, në fillim të kësaj jave, mes dramës edhe mes shumë dhimbje, ul të shkruante një letër. E shkroi atë letër dhe ja drejtoi institucioneve më të larta të shtetit, duke kërkuar ndihmë për këtë dramë që po konsumohet ende. Edhe që është pikërisht fakti që ky vrasës shumë shpejt mund të jetë i lirë, pa shkuar përpara drejtësisë, pa u gjykuar për krimin që i bëri Fildes Hafizit familjes dhe gjithashtu fëmijëve të tij. Dhe mbasi e postoi këtë letër, u shtrua për 2 ditë në spital dhe mbylli syt. Me keq akoma është që stre këtyre grave vazhdon të mos jetë drejtësia shqiptare. Morën telefon një ditë në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe më e keqja është se që grua, se prisja nga i grua, i thash janë filani. Thonë që do fillojnë ato dëmë shpërblime dhe ato zeqatët, i thash që na i ka dhe në parlamenti, si kemi kërkuar në. Kus jeni, ju tha, filani, i thash unë targën time. A halas keni në ordi, ju tha? Në depilin kanë vdek, jo vetëm 300.000, kanë vdek 700-800 vetë, gjësej. Edhe ma e të mërshmi është që nuk kanë varë. Unë kujtoj në ratë parë urinë në kampin e të Pelenës. Neve fëmijët e vuanim shumë sepse racionet ishin të vogla, pastaj ishte terrori policor. Cili është opinioni juaj? Duhet shëmbur e godin apo jo? Jo, për mua nuk duhet shëmbur, sepse në fakt aty janë 4 probleme. Problemi i parë është i tokës. Problemi i dytë është i teatrit. Problemi i tretë është i trashëgimisë. Quajm trashëgimi. Edhe problemi i katërt është i projektit të ri. Duket si një rrugë pa kthim gjithatë shumbja e teatrit kombëtar. Jeni të dëshpëruar, besoj. Po, shumë i dëshpëruar jam sepse është një soj, po e ndjej që është një soj si që bjetë murit me kokë. Kërkon e i ambasadori i madh i Amerikanë, kërkon këta peshqit e mëdhej. Edhe peshqit e mëdhej i ka këshu për parasyre dhe dhe zdojë të tjeron ka. Tu t'i heqim këtë emërtimet, jo derdim gjatë, jo derdim djerës, jo derdim bulza, sepse ne harrojmë kujtojmë se vetëm artisti, kuptojmë t'i shklyet në këtë kongë. Jo, absolutisht. Bëjnë namin, djersën edhe lodhjen e kupton di mjekët, arsimtarët, minatorët, në galeria tje nga... Dhe ne kujtojmë si kur hapim të rrelat e kupton di edhe qajmë qjellin e Shqipërisë dhe të botës. Nga kanë quajtur qurash, nga kanë quajtur lëtyra, nga kanë quajtur zdo në mësojnë qurashët kjertën nga Europa, këta babalarët e kombit. Dhe tani badje përdoret edhe termi këta bira kurvash. Se baldi pa dignitetet dhe karakter që ta pengoj, let nga gjdo anë mund të anoj, ndërsa mua që digniteti më shtyt, kuptohet kja artë me thumë më shpon, që kryet ama gjithmon lartë, e një armik më shumë, është një gjembiri, që vërtet më nëzirë të lashe, po më shton edhe një stoli, sepse ju kujtohet si që ishin të aforet të manin burrat spanyol, digniteti është një halk, po edhe një, Aureol. Dola në fushat elektorale dhe ky që është bërë digital sot, mori mikrofonin dhe tha, e këti kërkeni kandidat, tha për kryetar bashkije, atë që ka akuzuar gruan se ka djalin me babane vetë. Ja, këtë kam parasysh. Ja, mund që e kam parë djalin tim poshtë krevatit, që nuk dile nga poshtë krevatit të merruar. Dhe kam parë gjithë familjen tim të merruar. Dhe janë historia që më kanë ndjekur gjithë jetën. Drog, overdoz, drogaxhi, hajdut, kriminel, pastron parat, pederast. Qa e në to? Këto janë gjitha këtu, në lëkurën time. Unë nuk e di se qarë mund të thoni sot shqiptarve, se si mund të linin rrugë. Po ajo që unë di, është që këtu ka shkuar kaqë shumë dëmi. Këtu ka shkuar kaqë shumë dëmi. Sa një këta njerës nuk grendot kokën ma.
dhe ju i vini prap kredira dhe ju i vini prap taksa. Që është vajza më e vogël e familjes, mbesa juaj dhe gjyshërimi që ju ka sjellë të perceptim. Ajo gjë është mos më emocionoj tash. Lutem. Këtu stop. Të gjë më e mirë që më ka. Në këtë moment gjë më e mirë që më ka ndodhur është ajo. Domethënë gjë më e bukur. Shpeshherë në biles, shpeshherë kur dyshoj të gjej në çik qetësi ose të them që bafshim me djalë të gjithë, shkoj tek ajo. Shëri të drosh ku fole për djalin 3 vjeçar që vinte të hapte derën. Sigurisht. U emocionove pash, peng i madh atëre. Po është. Fëminia e mirë. Është. S'ka gjë më tre. Në fund të fundit ke vetëm familjen. Bën reklam. Okej, publicitet, të cecojmë këtu në studio. Me Nova që i ka për cymë rusët, kemi dalë në Kinë, thash. Ne gjejmë e dalë në Rusia. Dekësha unë, për ty. Na doli sot atje një ku të di, me heqë vetën për të mënqër atje një gjymë së qatari. Lërë se po dëgjon Gogoli dhe po i delë dhe zahës, lërë. Dhe duhet vi këtu, në Shqipëri, dhe duhet dalë këtu dhe t'japë logari. Jo, kjo është regu, se thashë si ishtë akoma i tjetë. A kupto? Tani, edhe unë thashë, hanko, allo nuk e shava. Thashë, me në shmonë të vdekë dhe vetëm, tu më dhe të të Kjo Krushqev të rënd të pika të gënjehu Amerika me dy kokra kikirika. Me kështurë më rritëm as 50 vjetëve, 60 vjetëve. Das më mbaroj, po avazi i rifiloj. Nuk ka qadrë, por dajrët e daspës vazhdojnë bjen po njësojnë.